që ndoj që nga pamjet e deri tanishme, tubimi paqësor i nisur fillimisht ka përfunduar me një demonstratë me dhunë të hapur policore. Madje dhe roja më e afërt e shefit të opozitës është plagosur rënd dhe gjendja e tij shëndetësore nuk dihet nëse është kritike për jetën apo jo. Gjithçka është në rregull, zonj. Fatura është e paguar. Paguar? Po. Nga kush? Nuk e di si e ka emrin, por është ai zotria atje. Faleminderit. Vajt, tani më thuaj të vërtetën kush e pagoi faturën. Ti apo ndonjë sponsor, se nuk kam ndërmend t'ia kthesh problemin. Thënë drejtën, zonj, nuk do bëja kurrë të gjë pa i lajmëruar. E di se ti ke 3 vjet që punon me ne dhe nuk më ke hapur ndonjëherë ndonjë telash. Po kjo është një goxha shumë dhe nuk duhet ta bësh më. Kuptove? Dakor, zonj. Vala, mund të flas telefon, zonj? Fol, fol, s'ka problem. Alo. Po. Ku është, spital apo në shtëpi? Vajt, çfarë ka ndodhur? Një problem i vogël shëndetësor me nënën, zonj. E kanë shtruar me urgjencë spital. Kam përshtypjen që është më mirë tani. Nuk ka ndonjë problem të madh. Nëna jote është në urgjencë dhe ti thua nuk ka problem? Morë je në vetë ti? Më çon mua më një herë në shtëpi dhe nisu në fshat. Po jo, nuk mundem, zonj, se kam punë me shefin sot. Lëre mo shefin dhe punën ti. Jam unë shefe këtu. Në rregull. Faleminderit. Dëgjoj, Vajt, në qoftë se të duhet ndonjë nga bodyguardët e mi, mund ta marrësh. Falenderoj, zonj, shumë. Mos më falendero, por nisu tani. Mirë dhe? Ja. Moj Zamira, moj Zamira, të ke qenë nëna. Shi që fa shokësh ka Vajti im. Edhe ju ti bashkë, po nën. Copa u bën, copa. Ja, agroni. Ky sikur nuk është deputet i zonës, sikur është djali. Po çan këto që thua më nën Shano. Po un këtu jam si i shtëpis. Ti shërohu shpejt e mos na i lër xhamuçon vetëm, se pastaj ne duhet i gjejmë një nuse tjetër. Apo jo, Vasil? Le mund që jam ato ju. Vasil, more, të ke qenë nëna, more. Po që më riktu, more, birë. Po ik, more, djarë, se ke gjithë punët e komunës mi kurris. Po që kemë, ne të kemi si nërën tonë dhe edhe një tjetër. Dede sa të ngrihesh në këmbë, këtë mbesën time do e kesh këtu për të të qërbyrë, ha? Apo jo, bërbuqe? A se diskutohet, gjagja, sigurisht. Faleminderit shumë, Vasil. Flori e ke këtë mbes, Flori. Sa folën telefon me Vajtin në rrugës me makinë duke ardhur, ja, zërës e mëriti.
Tensionin e ke shumë në regull në nëshano, mos u merakos fare. Po t'ke që nënë o birë, po trimi nënës, o zemër nënës. Mirë jam o birë, mirë. Ja zëre se u shërove tane. Mirë jam o birë. Shë jemër më ka. Ke që nënë o birë i nënës. Vajit, po ku je, vajit ku je. Po shpatën, mina. Po shpatën, po shliqëri o birë, rëshkita dhe ja, u brava. Po, falinderit shumë prej shokve të tu. Jo jam po shlitë të dy, ha, të dini. Po vajit vlaj, po që është kjo fjallë që në thua? Po jemi as jemi shokte. Edhe doktoresh Burbuqen, këtu e kam pasur. Nuk jam doktoresh, moj nënçano, infermiere jam. Jo, për mua, je doktoresh e kaluar doktoreshës. E, ti e thua infermiere se je si i thona saj fjallës se je modiste. Po jo, moj nën, i thonë modiste. E me mirë modiste, nudiste, di nëna nga to? Ja kemi qef edhe ne plejt që të themi nga këto fjalet. Ska gje, ma. Vajt vlaj, ti do të qmalesh me nënën, ne këtu jemi edhe do të vim më vonë të pim kafe. Po tani e dini vetë, ju jeni si në shpinë tuaj, sa t'ju themu një. E di më vajt, po, ti e lodhë, ke bërë të ratë rrugë. Kështu që pëllargomi. E po mirë, haqë e po ju përqirë. Falendit. Të shkuar e dhe në shanë. Falendit, fala për një andë në shpinë, fala. Mos lënë zoti, pa djem. Kur do një dëmuin, ju bëf mirë. Shiko që bëhet e mbe. Kanë halin e shamas. Ti pande se vërtet halin e shamas kanë ata? Jo, e kanë me vahitin. Ku shëndi se që halë kanë shushunjat. Të thuaj. Pas keni bërë gogja rrugë, mo? Ja, tani... Gogja rrugë, ashtu, me fonde komune, ti e di që janë fonde të komunës, janë copë fare. Po, mërë po, e di, po, pas keni vënë dhe tabela. Se që ka vendosër Vasili për efekt psikologjik, po edhe për të ushqyër ëndrën. Shikohet tjetër, ajo me heqë trurin mua. Saranda, 12 kilometra. Po, pra, 12 kilometra Sarandë. Që të më thënë kjo që fshati jonë është 12 km nga Saranda? Po, 12 km. Unë jam rritur këtu, kam 20 vjetë shoferë dhe jo me plëmë këto vëndër. A, haqë është pra? Haqë? Po të nëndimosht, i bajtë. Që të thotë kjo po t'ju ndimoj unë? Mund të në shpjegosh në qikëte? Po, ha? Ja të shpjegoj unë. E shikon atë kodrën e lartë atje? Në fund të asaj kodrën, po të hapim një tunel të vogël, ne? Ajë shkonë Saranda, 12 kilometra. Tunel? Ha? Po, jo, më të vogël. Po të vogël e të vogël atje. Dhe më thënë, po të hymë, të në kodës atje, duen 126 kilometra. Metra edhe. Pasaj, s'kemi pse bim gjithasaj kodre për dallave, ece. Të kuptove? Tunel? Po, edhe po të nëndimosht ti, hapet të nëllë. Por e si mund t'ju ndimoj unë ju, që a flisë një kështu? Unë i copë shoferi, a më nëzëtri? Si, copë shoferi. Nuk je vetëm shoferi, po edhe krau i djatë i të madhit. Të gjithë e dinë se sa të qmonë shefi jonti. Edhe për këtë punë, mi afton vetëm një fjallë e vockëll e joti. Nuk është një fjallë e vockëll, kjo është një fjallë shumë e madhe, kjo, kuptonë? Njove, gjerat e më dha, kështu duken në fillim, sikur nuk realizohen, do të mi afton vetëm një fjallë. Edhe ne, nga fshatë që jemi, takë bëjmë i qytetë. E diti që nesër pas nesër, ti mund t'i është heroi gjithë t'i fshati, ha? Ore, këngë më do të ngrejë kërë fshatë, që fse mbarohet kjo punë. Këngë për vajtë barote? Po, pra, edhe nesër kjo rrugë,
do quhet rruga Vahit Baruti. Kjo është medalje e trimit. Çfarë është ajo? Si shenjë plumbi, më duk. A plumb, po e di kur është marrë kjo plumb. Në atë kohë kur ne ishim në opozitë, ti në atë kohë ishe në atë partinë tjetër, më vonë erdhe ke ne po nesër. Në atë kohë ky burrë ka vënë jetën në rrezik me trupin e tij mbronte jetën hati të madhit. Jo, për atë sot që nuk e kam ditur. Kjo po. Kjo është grandioze. Sigurisht, sigurisht se heronjt nuk kanë llafe, heronjt vetëm veprojnë, veprojnë. Hajde tani se i gërvishti e vogël ishte. Këto sakrifica i bënte kushdo në atë kohë. Për sakrificë vogël, ti patë fatë se plumbit erdhi këtej, po sikur ti kishe ardhur këtej, e kupton drejtë në zemër do e kishe sikuri jo. Është një gjë e madhe, më është gati e pamundur. Nuk ta vaj vllai, po ku ka gjëra të pamundura në këtë botë? Mjafton të na i sjellësh vetëm një herë atë të madhin këtu në fshatin ton. Edhe ne do t'i nxjerrim gjithë elektoratin në rrugë dhe t'ia kërkojmë rrugën. Po, kaq Kaq, po. Kaq që thjesht ju duket ju, a? Po e thjesht është të kujtohet. Një fjalë vogël nga ana jote, unë u bëra kryetar komune. Ja, sa doli tani. Shiko, dhe jetë një kohë, gjatë. U hap qielli edhe për ne, Vasil. Doli dielli. Unë them që do ta bëj ai. Se s'ta ka prish në një herë. Qaj ka ai një telefon të ngrën nga tavolina. Rrugë fshati është. Ashtu, ha? Duket e thjesht rrugë fshati. Qa kujton dhe më zë bëhet fjallë për në 100 milion lekë, ha? I premtove në një. Nuk janë më abete që i bëjnë telefon këto. Në kur të akovi, do lafosemi, do flasim bashkë. Unë gjela këtu në fshat. Ti njëherë në muaj vjen. Qa i fituam në gjithës kësaj? Ashtu. Edhe shiko, se në jetë më abete gjatë, bisete gjatë shumë. Kështu që në mirë një kec. Një kec the, një kopet të tërë të bëngati vlajtë. Hajde, babë, babë. Hajde. Hajde. Hajde vajt, hajde vajt trimi. Ka është gati për takimin. Po ta kujtoj edhe një herë. Duhet shkojmë patjetër për një vizitë tek nëna Vajitit, meqense jemi afër fshatit, si thua. E kupton që kjo punë nuk bëhet, edhe nuk do të bëhet. Ta kam thënë një herë. Mund të bëhet lajmi ditës. E kupton ti që kjo opozita jon e dyr mund të sjellë 1000 marrëzime, hm? Opozita e Leshit. Po çka këtu për lajm? Është kaq njerëzore. Thjesht po bën një vizit te nëna e njërit për bashkëpunëtorëve tu. Ka shtet, po ka edhe zakone, ka njerëz lok. Kjo të bën derë ty. Do thonë, kujdeset për nënën e shoferit, njësoj si për nënën e vetë. Sa thjesht a i bëni punë të shtetit ju gratë. Po të thjesht a janë se thjesht është jeta. Pse çfarë është shteti? Një familje madhe është. Pastaj, nuk besoj se duhet ta kujtoj që bëhet fjalë për një njeri që të ka mbrojtur me jetën e tij. Është urdhër. Boshatiset lokali. Në rregull. Diçka po kërcet o Kristo vllai.
Do kemi lajme, më duket. Ehe. A të thebe dhe unë? Gëzuar. Ja, gëzuar. Më suspilon. Duat të mbyll lokalin. Kam një rast urgjent. Prandaj, pijeni me heksë dhe ikni. Na i zhurën grykos, na i ke bërë në njerë këta. Po, njërës jemi të thash. Kam një rast urgjent. Duat t'iki pa tjetër. Në lokali. Me që azuarën grek. Të thash që do kemi lajme? Po, po. Do kemi. Kjo rruga e fshatit tën gjallkat e të vdekurit. Asnjëherë nuk është rregulluar kjo drejt xhade. Asnjëherë, shef. Që kur e kanë hapur italianët për luftën e parë botërore, kanë bërë kërkesë të gjithë qeveritë që kanë ardhur. Asnjëri nuk e ka vënë në zjarr. Bilebile thonë që ai që do ta hapë këtë rrugë, do ta shpallin shenjtor të zonës. O, sa kilometra është kjo rrugë nga qyteti më jashtë? Nuk është shumë, ja. Bilebile thonë që po të hapësh një tunel bëhet 12 kilometra. Shkurton 58. Shtu e kjo, nuk kam ardhur për miting të, kjo ishte një vizit personal, privat. Është absolutisht e papritur, shef, ju betohem, nuk kemi lajmëruar asnjë njeri. Kjo është krejt spontane. Po ku mund të mbahet entuziazmi i elektoratit, po e mori vesh që ju keni ardhur personalisht këtu. Po kjo është e tetët. Mirë se na erdhe, Orbir. Je burri nderuar. Do t'jesh edhe më i nderuar në qoftë se do na realizosh një kërkesë që e kemi të gjithë së bashku. Ha, ma thuaj. Dhe po që se është për të mirën tuaj dhe të popullit do të bëjmë çmos. Kemi nevojë për rrugë. Dhe në qoftë se na bën me rrugë, do jesh i nderuar dhe do na kesh besnik deri në vdekje. Rruga! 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 E pashë dhe vetë si sa të keqë e keni rrugën. Dhe keni të drejtë. Pa, pa. Mirë. E keni fjallën time. Do ta bëjmë rrugën. Ti do t'jesh eroj i yni për jetën.
Ja vdi, pa qërdi. Vitin tjetër, do vi këtu që ta festojmë bashk rrugën tuaj të re. Kalosh pushim. Në Antalja dëgjova. Jo, zonjë, në fshat. Përsëri në fshat? Po pse jo? Në fshatin e kemi shumë të bukur. Fletin e kemi afër. Tani që u bë dhe rruga. Si është e rruga? Me zi presin ditën për inaugurimin, ardhjën tuaj, shef. Një mi herë më kanë thënë. E, kure kanë lënë datën e inaugurimit? Mbas 15 ditësh. Nuk vi, mos më presin. Nuk kanë ndërmend të ndërpres pushimet për shkak të një feste si kjo. Kanë vendosur dhe një plak mermeri me emrin tuaj, shef. Ik pildhe me gjithë plak mermeri, nuk vi dhe pik. Ti di që e rrugë në hapi i ca të lashe në shtypin e opozitës. Se pak si luksë është, një tunel për një fshat të vetëm. Por e bëra një lëshim për ty. Ua, punë e madhe. Për ca lafe në i gazetë pa qavure. Pastaj, ata kanë votuar gjithmonë për ne. E vërtetë, të gjithë e dinë që ajo rrugë për vetëm prej jush, po. Unë dhe fshatarët e mi do t'jemi mirënjohës për gjithë jetën. Ta dini, me zi presin ditën për inaugurimin. Të thash nuk vi. Inauguroj e ti me titular të zonës. Dhe shiko përcisin e rrugës. Nuk dua të lashe me të. U bë si u bë. Regull, shef. Mos keni mrak. Janë të gjërat pa parashikuara që i dolën. Më tha që inaugurimi do të jetë shumë i thjeshtë. Do të merremi ne ditë. Ti do të mbash fjalën e inaugurimit, mirë? Nuk do të vi, nuk do vi fare? Po nuk do të vi, tash i the. Janë ta detyra shtetërore, besoj se e kuptoni, janë të gjërat pa pritur. Skelton. E kujt i plasi për inaugurimin e rrugës? Po këta të vjedhin pronën mu në mes të ditës. Dhe pa ja bërë syri tër fare. Me që e ka që? Aj se ka dhe si pilua ka. Nuk thot këtë popullin, këtë pa dërra nuk ka. Êshtë një lafazan që si përshon goja, si përshon grinda vetë. Po jo, nuk besoj që e kishtë me mua, thema. E ka me mua.
Kam, është opozitar ti mbështetat të krahun tjetër. Megjithëse është mësues edhe shkolla është e politizuar. Çfarë madhe. Po kë akuzon për vjedhje? Po le, le të bjerë legendit ajo xhamuço. Ne jemi shumë të gëzuar se do ta kemi vajetin këtu. Apo jo nëse, ëh? Se ky rrallë për mallin. Shumë rrallë, shumë rrallë. Mirë se erdhe, si je? Mirë se gjeta, si jeni? Mirë. Hajdeni, hajde. Erdhë o pasha i nënës. Zemre nënës ti. Më shpirti nënës sa më ka marrë malli për ti. Hajde. Vasilio djalë. Na e lërë sa ditë këtë mbesën të ndëbuqën këtu të në ndimoj. Vajidi me Zamirën do venë në plashë. E kush do në gatuaj neve këtu kjo këmbëthyra ime? Që është e fjallë, Gjamuqëm. Sa të jetë Vajidi këtu mund të mbashë nga më gjesë të dyrë në darë. Pasaj po së bëmë për njëri tjetën për këtë bëjmë ne. Pacha o djallë të pacha, Florije, Flori. Ado, ullunit, ullunit. Lo Vasil se ensin shtin tënde, ullu agron, ullu. Haj, haj. Nuse, si li djende nga një gotë rakia, po nga një gotë dhalë? Dhalë më mirë se është vatë. Po pse dhalë më nëmë kemi pje freskusate? Shemë, që ka dhalla? Ne me dhalë i kemi rritur këta. Raki, moj nënë shano rakia, si e lunë tani. Tani që po e mendoj kështë si më mirë dhe më qetë. Nuk ka në një gjithë të keqe në që se nuk vjen shefi ma, këptëm. Fshati është shumë i knaqër që nga ka ardhur Vajiti. Njësoj është mërë djallë, njësoj. Gjëbëri shefi ma, gjëbëri Vajiti im. Ata janë njësoj, si vlezër janë. Njësoj. Aji shefi, le kokën për Vajitin tim. I thot djalli për një deputet që ta hiqte nga lista se nuk e kishtet mirë atë moralin, figurën morale. Edhe aji fësht e hoqi në vënd. Po që ke e më këto që thua? Të lutëm të një, në s'ka zë zë. Ti me ndonë që unë ka më shumë mëndë se aji madhë, ja? Këti djallë, ke. E dinë në. Ma ka thënë edhe Zamira mua. Po jo nën, Vajiti tha ata të dy janë hajdutë edhe i hoqi nga lista pastaj. Të dyja flisë një kotë. Janë të bashkë edhe me fshati për dyja. Mirë, mirë, fshati gëzuar. Shtetja dhe lartë funksionon në ndryshe. Ti mirë dhe mirë, shteti ka të vetët, ama populli thot që është më mirë të rish afër mbretit edhe afër detit. Si thua Gjamuqa? Ashtu është, në këj fshatë këtu, kanë dalë inxinjër, doktor, profesor, shkrimtar, po asë njëri nuk ka arritur atë gratë lartë që ka arritur djali im Vajit Barutik. Të jesh shofer i atin të madhit falë, është gjëja më lartë që mund të mendoj njëriu. Ashtu është, shofer ka sa të duash, këpëton, po t'je shoferi ati të madhit është tjetër gjë. Dhe të këpëton. Pasaj Vajiti nuk është t'je shofer, është këshiltar. Ja, e din, një fjali tha për këtë rrugën që të bëhet tani, fap e bërë. Edhe këtë e di i gjithë fshati këtë punë. Duke se filluat me fjalime që tani, jo. Dhe një Vajit, makinën, edhe shoferin tim, i kenë dispozicion për sa kohë do rrish këtu. Po pse, mor Vasil? Unë makinë kam. Shofer jam vetë. Po stari, pse? Shoferi jeti, po je për atje lartë. Këtu je shefi ynë. Vajit, anje do të lëmë që të pushosh. Se ne këtu jemi, apo? Këtu vërdalë do jemi, do shijemi, do ullemi, do flasim. Gjere gjatë do flasim. Hajde, gëzuar. Ja, gëzuar, të jemi mirë. Jemi vëndi më që sharak në botë. Një ku Tirana? Si? Nuk është më kure qytetë, është fshati vërën. Morë t'ilo. Gje, ishte prefekti këtu edhe pa iti nuk mori mundimin të dilte deri te dera që ta përcjell tash. Hajde vaji. Oho, erdhi edhe ky që na mungonte. Kryetari bashkisë.
Ej, Lavea. Po thuhet se do vide presidenti amerikan. Ku vore? Këtu tek ne, ore, ka pik të dobët fshatin ton. Po, pino, ore, po, gjdo gje me fatësht? Me fat, po, ja, unë kam 7 vjetë që përpichem për të fituar gjyqin për ato pronat e mija dhe nuk e fitoj, do të nuk e fitoj. Po, që pronat do ti, mori? Ti bërgjin do marrësh, mori. Je tun ligje? Ja. Po, posu tun dhe s'kjapin gje këta. Lëviz, mërë, lëviz që aty. Shko më s'il një gotë ujë, se më tha goja. Në kohën e diktaturës nuk u kishte vajza kaj të bukura. Në kohën e diktaturës kishte vajza edhe më të bukura. Unë isha 1000 herë me bukur se kjo. Për ti mërë plakt kam plasur sytë. Ti kështu që në rini, kështu u bitis edhe në pleqeri. Oh. A shka dhe në bardat je pi i lachet, se do të lërë zëmra top në vënd. Po nuk i pive në orar. Buqe. Mos gjamuqa se do nga shikojnë në shanoja kështu. Shanoja ime i ka bërë dorëzimet me kohë. Unë nuk i kam bërë dorëzimet. Se burri po është në gjendje të lëviz një thes me kashtë, nuk dorëzohet kur. Pastaj, nuk kam të drejtë edhe unë të gëzoj një qikë se po ma afron ditë lindja. Buqe. Po ti, shto më dhurosh për ditë lindje? Ku kam leku në të blej dhurat ty? Më dhuron në i gjë që s'ke nevoj të blesh me lek. Po qëna që nga kjo gjë që su blika me lek? Ja, këto. Këto s'ti jabë dot. Qa të bëj, unë të shkull? Jo, s'ka nevoj të shkullesh. Vedo, ta di që do jenë të mija, të më thuesh, janë të mija, të mira. Mirë, po, hiqe duar të shi. Po mirë, ti the mirë, tani sa po the mirë. E po, në thash mirë, po dhurat asipet para kohë. Kure ke ditë lindje? Më 29 korrik. Është dhe dite inaugurimit të rrugës. Mirë, atë dit do të t'i japë. Po deri atere s'ka gjë, se kërkon në një tjetër ti. I e shejtan ti, gjamuqë. Mos më thuaj që muqo. Muqo më thuaj se ne jemi shok. Papa, shok. Po se si më vjen mua të them. Muqo. Si e the? Muqo. Buqe. O zot, që më shojnë sytë që farë mrekullia. Êshtë një bërë kështu mu, ja? Për qëfar e ke fjallën? Për robat e banjës? Apo për tabletin? I mora pra me lekët që më dërgove. Shkova një ditë në qytet, dhe bëra pak shopping, se bo me sakrificat e fshatë. Po me kë shkove në qytetit? Me Sofikën, me gruan e deputetit. I mora makinën, dhe ja shkuam. Morëm edhe nga një tablet për Facebook.
Facebook? Ti, ke Facebook tim? E ma, Facebook, si gjithë tjerët. Se mos kem edhe unë. A ti dhe ti duhet hapësh një, bëhemi friends bash. Facebook, Instagram, edhe asaj tjetërës, si thonë asaj, skype, a skape. Skape? E, skape, flisnim bashk. O, zotin, o, zotin. Hajde më lyve një qikë, një hajtë. Jo, jo, jo ta shti se do bëj një selfie që ta postoj. Tonë nuk kishte vajza kajtë të bukura. A kemi dëgjuar një këtë, baba? A pse të prish gjiza ty për e dëgjuar dhe njërë tjetër? Që, sot ka vajza të bukura. Ka! Kuna i pas ke parë këto vajza kajtë bukura, më baba? Ti s'ke dalë as nga shpia? Nuk kam dalë se kam qenë i lodhur, po këte e tutje dhe do dalë. Ure, po më maja, ku është? Është shtrirë se kishte tension. Në basi të marrem dregën, dalim bëjmë një shëtitje, takojmë në njëri? Them të marrë një së gjumë. O, mas gjumit. Po mirë dhe i të kjo sharra të lëtë të flashme, që shke punë. Alo, në vësitësia, njërë, njërë. Ure, kjo shara si shumë zhurën për mëra? Ajë, falem dhe. E, hajë, tiki motorin dhe mërë ndorë. Kemi urdhë. Ure. Se i kalifikur motore këta? Bënjë zhurëm, po fleudheqja, o prish një gjumin e mbas ditës. Jore, e, qërë këtu, arriti punë dhe unë. Këtë këtu? Hap një rrugë njërzve të kalojnë. Ajde, shpirt, ajde. Vasil, po qarë bënë mërë burinë, po qarë bënë i këshu mërë që... Po hapen i më rrugën se ka... Pu... Po nuk thash gjithë ditën, mërë zotri, nuk thash gjithë ditën. Hajde, lëvizdi! Si ka luhët, mirë, në shpia. Shpia. Kam? Po vejtë, që bëma atë parosit? Po të regulohet e parosit. Punë të mirë atë duon ko. Ajtë, mos ki mera. Ajtë. Ta njërë gjithë, dhe në ratë. Po pasë, ka pitu e sa. Shpia. Si ka luhët, mirë, si jenë. Lue e mërë. Si e? Kujë. To, Vasil, si ka lue? Kujë. Si e? Kujë rruga. Ha? Mizerë. Si ka lue? Si e? Mirë. Mama? Oh, të mu gjo, si e? Ha? Si të duke, kaldërën? Shumë mirë, pasër tjesh. Pasër ki, pukuri, ha? Po makina, qka makina? Ka i defekt që s'pa e guptoj. Ja, nëjësia, se tu. Po lërë, qëti,
Shko, shko, se kemi usanë pshatë. Do ta rregulloj mor se s'bën. Na, na. Se kanë hallë njerëzit. Jepi. Oh. Shkini juve, shkoni vetë se ndrova mendja. Ti si kur u bërë gati, baba, si ndrove mendja? Vërtet ashtu, po se ndjej veten mirë, mos erin kockët. Buqe, pa e pak. Po. Pa shikom e qikë se që kamë këto në syrë. Pa ndale. Buqe, kemi 25 vjetë ndryshim, si thua ti, bëhet? Kush bëhet? Po unë dhe ti. Se mosha, numra janë, ja 20, ja 20, shprishit dhe 70 e kusur. Në moshën ti me njerëzit martohen, ja ta zem, sikur, ta zem. Ti bu që do martoheshe me mua? O, tani. Po mirë, kush të pengon? Ja shtetit martohen, bëjnë edhe fëmijë. Bëjnë, bëjnë, po ata janë jashtë, ne jemi këtu, brënda. Shqiptare, je. Se linde ka i vonë, vaj, lanete, vaj. Do të kishim kaluar jetën bashkë. Edhe vajitin me ty do të kisha tani. Unë nuk e dua djalin, shofer. Përse shofer është vajiti? Ti ishin të tërzi, aji? Që janë këto gjithu okshtë? I kishte hyrë një gjë në sy edhe mu lutë që t'ja hiqja. Ja hoqja. E shë, e shë. Moqa. E në qikë të nga dhoma ime se kam një muhabet. Të më shodhe. Pa më thuaj ti pushtë. Që të ka syri ty? Për kohëtën e, se që me hyri një plaçkë në sy, edhe i thash buqës të më pastroj se ajo shikon më mirë. A, shikon më mirë buqë, a? Po pse, ta pastroj unë ty? Ja, ja me këtë do ta pastroj. Për kohëtë djallit me se kisha me të keqë. Vdike më loton të syri, nuk shikoj e fare. Se nuk shikoj e do të bëth të sajti. Bythë të asaj zuskës, ke gjithë ditën që të metën sytë atje, gjithë ti pushtë. Moj, që janë këto gjelozira në pleqëri, ti më një mirë. Të një mërë pushti pushtave, e shikon këtë ti, do të ta thyë i kokës, po të pashtë ti visha dhe njëherë vërdal. Se vjenë turp nga djali dhe nga nusja, po ta kisha thyër që tani, që ta marvesh gjithë fshati se kush je. Moj Shano, Shano, jenë vete, mblidh veten, moj Shano, mblidh veten. Vucoj edhe njëherë ti vish vërdalë, po nuk të nëzora bojën tani në pleqëri. Do të bëj që të varësh veten me rift të pantalonave nga turpi. Ah.
Karaste që edhe bën ndonjëherë gjërat. Urdhra. Ja tu a them trot, shalin tim. Shkolla po rekonstruktoj dhe gjithë në mësuesit e fillores po pristin fillonin pun. Ku shkolla mbaroj, u paraqita të filloja. Por më than që duhet pres. Drejtori thot bëm me krau me djavt, dërsa në drejtori thot me të majtin. Tani, ne që jemi këtu, ma thuj me sinqeritet. Ti vet me cilin kraje? Mas një kraj nuk jam. Po ti vete pas ke fajn që të hoqin me punën. Se nuk e ti me cili kraj je. Aman, o zoti vajit, mund t'i mo të lutëm. Unë bëhe me ju, por kam al kur t'vin pushet atat krau tjetër, të më thonë marsh nga puna. Kuptoj, kuptoj. Pasta jam depolitizuar dhe vet me ndërgjegje. Dhe ligji, kshu e thot, apo jo? Po, po, këtë drejti, po. Po mos ki më rakë se dhe zhidhim të problem. Mirë? Mos ki më rakë fare. Faleminderit. Ditë mirë. Elo, shumë mirë. Mund të bëhem edhe me ju. Po çfarë bën kështu mora agronë e majta e djatha? Pak më elastik mos zotri. Po nuk e dëgjova më çfarë tha. Mjafton që t'jen me ne. Ti nuk e ke parë shefin se si shkon sa majta e djatha sa. Habitesh. Habitesh mora edhe vet habitesh. E ti që ke drejtë, unë duhet të jem më elastik. Po, më elastik do t'jem. Edhe ajo e meriton plotësisht që të kthehet në punë. Ja ta bëj shënim. Drejtorin. Çfarë hap? Unë nuk kam as një hall. Kam ardhur për një problem shoqëror. Që dua të ta them troç në sy ty zoti deputet, edhe këtij vajitit që është djali i fshatit ton. Ajo rruga për mua nuk është në shërbim të popullit, është në shërbimin tënd zoti deputet. Jo, nuk jam dakord me ty. Ajo rrugë sjell zhvillim, ajo sjell integrim, ajo sjell prosperitet. Por se u gjenda dhe unë këtu në mes tuaj, çdo gjë ka një fillim, po ka dhe një fund pastaj. Sigurisht, ma ajo është një nisje, e një fillim premtues, një fillim domethënës për perspektivën qytetarit të krejt zonës sime elektorale. Unë për vete nuk kam asnjë përfitim personal nga ajo rrugë. Ke. Ke që çka me të. Se mbrapa tunelit është një nga gjirat më të bukura të Brekut. Dhe ti do të shosh rrugën atje. Po të gjithë e dim që atë tokë ke privatizuar ti me anë të një kushuriri tënd. Po që ke këto mua betë, je bërë një lafazan, një nga trestar që nuk të pushon goja as ditën, as natën. Ora ju atë tunel nuk do të mbaroni kur. Të janë shpifje, edhe vetëm shpifje. O Gjapilo, a i tunel do mbaroj, mos ki me rakë për këtë punë. Zoti Vahit, më falë, po kam ardhur të takoj deputetin e zonës. Falë, ka ardhur të në takosh mua. Urdhra, falë, zoti qytetar. Jam fshatar, si jam qytetar. Po ti fshatar, po unë të trajtoj me respekt. Dhe trajtoj si një qytetar të Republikës së Shqipërisë. Edhe ti flet me arrogancë mua. Edhe haron, që këtu kemi miqë të nderuar. Nuk ishe ti? Këtu? Po ku janë? Se në e ke fjallën për vahitin. A i është djali shpis, nuk është mik. Je mirë ti, apo je devor papirë? Të ty jemi devor. Po me rakitë ndryshme. Ky, zotri, vajt Baruti, vërtet është djali fshati tonaj. Pa e ka shkuar shumë lartë, ama, he? është lartë atje, po, në maj, fare. Po, vajitin e njojmë ndryshen e të ty. Për mua i është një qytetar fshatar, a fshatar qytetar, si të duash ti. Për ty është në krye të punëve. Puna jote. A të më thua shtruar, përse ka ardhur të më takosh? Shtruar? Shtruar ti ke marrë vetëm për ona tona. I kemi të sigurt, i kemi lënë dorë të sigurt, nuk na dhëm koka në asë një vend. Vajte, u asdhure frymën e gjyqtarve me në një tuf me euro. Je
Ni la fazan, ni când aveți, ce merești vetë me thasha theme të ulta. Po, mor, po. Unë kam baruar pun me ty, dil. Po fjarën nuk ma ejt do ti. Nuk ma ndalon do ti. Mora vesha be, nuk ma ndalon do të fjarën. Për dorët e ndë për inaugurua, da? Për dorët, ja, në nevoj të vogët. E shikoj veturën. Po kjo rrugët tu ka qenë me shaku, mos gaboj? Ha? Po. Jo, dhe në një dorët s'falte, gje vogët, shpezimi vogët pare. Por e po kjo ndërtese këtu, e kujtë është kjo? Tu mos gaboj ka qenë pronë e Pilos, mësusit. Po, i kam bastën lugu i Pilovranës. Jo. Gjyshit Pilos? Jo. Si jo? Nuk është e Pilos. Së është e Pilos? Tani, tamam, tamam e Pilos është. Mirë po, ku aprovua këj ligji 7501, do t'i i qëlloj ku natë tima. Dhe, a i se që bërë aty një fabrik vajtë e vogën, sa për të matë u kalemat e bukë. Ka punësuar dhe janë 3-4 punëdorë dhe ka që... Janë gjera të vogla, vajtë flaj. Një kantinë vere e vogën. Pak raki, pak verë, më shumë othull. Aty pak më tuti është një fabrik vaj, me kredi i ka bërë i gjori. Unë u kujdesa që të merte një kredi me interesat ulta. I është zhëtur në kredi është. Pak raki, pak vaj, pak uthull, pak verë. Së nduket me vogël, është e madhe, apo? Pa marësis, na kjo është i mbytu në borgje, ishtë kredi, i mbytu në borgje. Jo, nuk duham ne, nuk duham të shtohet papunësia në zonë. Edhe me këtë rast plëtsojmë të nevoja tonë për pak produkte vaj, pak produkte pjesh. Ja, do të i hedhë një sy bashkëneve? O, jo, mor Basili, jo, se nuk jam ministrë ekonomia. Unë të pëshoferim, ti e dhije me. Shofëm rrugën qik, ha? Po, e shikojnë. Ure me gjera fjale, po tuneli, si po shkom? Kushe? Tuneli. Tuneli, po, tuneli, po, jam a pun ditës për një avë mbaron. Po, afron dita inaugurimit, a? Nuk e di, nuk ka si punëtor që punon në ti. Jo, se firma tani punon në pjesën tjetër, ma tanë. Kjo pjesa këti ka mbaruar, edhe tani punohet më shumë në pjesën tjetër, mbrapa, kodë. Po, ja, u them të dyve që ta dini. Ky devijimi këtu nuk më pëlqen hiç. Morë dhesh? Fshati ka vesh, ka sy, ka dhe gojë. Kalofshë mirë se kam baban smurë. Po dalë, kishim vajtur një njërë. Do t'i vajit. Më duke se u me deros fare kjo punë. Kam frikë se ja kapi truri ati. Mos ta bëjnë i budalë, ka shkon e raportun ati të madhë i fare. Shki, mos u mërzit, do t'i regullojmë të gjitha punës, që mërzit e shkoti, pëse në fund të mund të qarë është e i në sopë shoferës, vetë e thotë. Sopë shoferës, jetë e komë për të bërshakati. A i, sopë e shoferit që duha ti, a i bën listat dhe për kryetar bashkije, edhe për deputetet. Ore, mbase vërtet nuk është mirë me shëndet Gjamuqua. Pa qa, paj. A shkojmë ne i bëjmë një vizit. Këta, nga venë ta. Ishin përgatitur të bëni një koncert për të madhe. O me që aji nuk e erdi, e bëjmë për dikët tjetë. Për ka e ke fjallë? Pa i ti. Pa i ti shofer është. Shti përshkëtërë, servilëve tanë. Jemi popullit me qesharak në botë.
vajzën. Ishtë vonë vetë, do të shpallim laureatet festivalit e meriton është. Perri, fare, shikoj, kërë e vepër. Laureate është ajo që do të caktohet me e mira fare? Po, ajo me e mira fare dhe ajo me e mira fare, ja kjo dhe me thënë. Do t'i marit i gjitha dhuratat, çmimet, diplomat. Më e mirë se buqja tonë nuk është ajo sharabajka që thua zotrope. Pse do kërcej dhe buqja jonë aty? Do kërcej, përshy, si ju, si perri. Po ku e diti që buqja kërcej? Nuk e di, po. E di unë se e kam parë në shtëpi kur tundet, kur vadit lullet, kur në shtëron tavolinën. Dhe jo më modi, nuk kam më të mirë se buqja jonë. Ja ta themur. Mirë dhe muqa, po. Mos në tingëlloj si konflikt interesi kjo mua betë, kupton? Se godite me bryllë këtë burin tu. Êshtë kryetari i bashkisë. Gëzojmë. Edhe unë, Gjamuqë, edhe unë. Qof shmender. Gëzojmë shumë për juve. Se unë kam ardhur këtu, vetëm që mos ja bëjnë me hilera azaj qupës. Kujtë më përba, kujtë. Me e mira ka të gjithash, se këtu në fshatin tonë, që në kohën e diktaturës, i lerat venin varda. E, mos u bëj me rak, Gjamuqo. Janë kohë të tjera, jemi në demokraci tani. E, ka vetëm drejtësi. Ishte me mirë ajo që thua zotrote, ajo që ishte valën? Jo. Ajo që e mbyllte, ajo që që e në fund. Pa të doja të thosha ose, ma përve fjallën. Ajo. Se ajo që e ishte valën, nuk ishte asgjë para saj që e mbyllte. Po flutur, ore. Po flutur, u mahnita, Gjamuqa, u mahnita. Po ka jurim, o baba. Juri tani janë pavarura, nuk mund t'jenë kështu. Po mira, të thonë dhe unë. Ashtu është, është e vërtet. Po vetër. Sot çdo njeri, Gjamuqa, ka integritet. Jurit janë të pavarura, dhe nuk marin më porosi nga lartë. Po, atë thëmë, vetëm se nuk dua që t'i hajt haku, pa jo për një tjetër. Maski me rakë, Gjamuqa, maski me rakë. Vajit, atë të çmimin për laureatin do e japë shti, të tako. Po shikje këto më vësit, po që punga mund më vësit. Po tani ne kryesore do t'i lajmë, ja, unë edha shtimin. Kërë fituese, me vota unanime shpallet Burbuqe Lulushi. Thank you.
Ora ce mă rocăr? Po ce far bani ati? Ha? Susi! Так, брат, брат, да, е че трули. Еди, еди. Jak jo është kamera? Është fare e thjesht në përdorim, ë? Kjo punon me bateri, merre këtë. Okay. Edhe ka këtë pultin këtu. On, off. On, off. Me on, fillon regjistrimi. Off, mbyllet regjistrimi. On, off, s'ka nevojë për asgjë tjetër. E kuptova. Mirë, merre edhe këtë. Okay. Merre këtë. Vesh në gjë. Me këtë do më gënjesh. Këto nuk më dalin as për qërë pik mua, okay? Shumë seksi. E di, e di, po të gjo, për atë vëndin në bashki, si bë? Po pra, sa ti inaugurojmë rrugën, dhe ti do të fillosh punë, on bashki, on prefektur. E pa sa më shpejtë? Faqen të një. Erdhe o pilo. Erdhe, erdhe. E po, të kesh gjithë këtë prallë. E të shesë shkungla. Kjo është kuje. Greu dhe mbel. Po ti pse erdhe ti? Të presin shoqet. Hajde pra mos u vonohe, mos e lë babain vetëm këtu. Oh, për më thënë këthe u këtheve? Ja pra për këthe u këtheve. Se do nga bëjnë një ata që nuk ta pretë mundja. Pa hajde, mos u vono, hajde se të pres në plash. Hajde, qao. Hajde këtu, hajde. Hajde, hudur. Moj ti, dhe të lësh rahat për bajnë ti, e nësi ke halë. Ha? Urdra? Unë? Po ti e di shumë mirë që është ai që nuk më lë rahat. Ashtu, ha? Ha? Po ti e di shumë mirë që ti e ke ndorë këtë punë. Ha? Jo. Apo, që kanë qëllë për bajnë këtu? Ndo është ta. Unë e dija se këtu më këshin cilën për ty. Ashtu? Po si gjithë monë. Ju, burat e shtetit, jeni gjithë shka tjetër e mundshme e kësaj bote, veç se burra nuk jeni. Fol, fol, vazhdo, po. Po si tani e kupton edhe vetë që unë për plakun këtu nuk do vija kur. Pra shkan cilën për mua me i fjallë, ha? Po ti... E di që dhuratat nuk refuzohen, a? Jo. Pasta ti du t'a kuptosh edhe vetë. Kujt nuk dhe i pëlqen të një i dashur si ti. Ashtu, a? Po. Ka që simpatik. Ka që fuqishëm sa ty. Hm? Jumër, jo, mos e cë më tu të keqë. Jo është rruga e re. Plazhi është në anë tjetër. Ja, jam këta Bela dhe Vasilit. Gjithmonë nga të rojmë aty të drejqin. Kujdes, baba. Po, mor, po.
Mergeți. Și pe Matia. Și tu, băi, unul. Dove da ti pini cafea, da vizhe da ti. Iki, ikse un përpresë shëzlonë post. Mirë. Vahit, të dhurata mi dhe Sofika. Po e ku është? Se di, ajo më tha do vi më vonë, po hajde, futi këto dhuratat makine dhe ikim plazh. Baho, po ngrio kapelën në shikoft. Mi dha Groni me Vasilin. I ke për ditëlindje, më thanë. Unë kam pasur ditëlindje edhe herët e tjera, po si kësaj rave. Do t'i numëroj në shtëpi, me nge. A i shia të lokalin që përndërtojt atje? Ndërtim balej është. Prit ku t'ja prishin. Që t'ja prishin? Është i Vasilit. A, ma baba, dashi. Që ke këto që i thua, ma qenë ka i Vasilit. Ma mosu merë me thashe theme, tani. E ka gjënë emër ti, ej? Shio në emër ti. Është në emër të kushëririt. Janë fantazma, e fantazma. Kape në njërë fantazmat me fakte. Në më pak qeqin e makinës mua. Ja këti. Urdhëro. Ju bëft mirë. More zoti të potetë. Nuk ka nevojë të shfaqësohesh mua, ti sa fund fundit unë një sop shofer jam, ti e di këtë. Vetëm se duhet të pranosh që rrugës devijuar thjesht për interesat tuaja. Jo, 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 nuk jam dakord. Po, mor, po, thjesht për interesat tuaja, bizneseve tuaja dhe Vasilit, po. Jo, nuk është kështu si thoni ju sot divaj. Ato nuk janë tona. Se ka dokumente zyrtare, ka regjistrim biznesi, ka QKR. Edhe kjo rrugë u nis nga komuna. Mirë. Ne hodhëm ca lek më tepër, i hodhëm një shtres asfalt. Kupton? Por në fund të fundit, rruga do t'i mbetet komunitetit. Do më thënë ti do thua që nuk është për interesat tue. Po për interesat të kunatit tënd atëherë, ha? Dëgjo, njerëzit këtu merren shumë me thashetheme. Merren me thashetheme për mua dhe për Vasilin. Ore, për ç'a duhej për urimor kur rruga nuk ka mbaruar ende? Palem ftuat të madhën ju. Kush jeni ju? Se duhet. Se jemi në një kohë prag fushate elektorale. Edhe kjo rrugë i shton votat. Dhe nga ana tjetër, unë dua pa tjetër të ngelem në listën e ardhshme të deputetve. A, ti do t'jesh deputet, o? Do t'jesh deputeti, po. Mua më futin qërë sokat. Lek ti mora unë. A, mërë ti, mora unë lekët. Kur t'plasi skandali, qa t'bëj unë, a? Të meret vesh, fondet janë marë, rruga nuk ka përfunduar. Si t'ja bëj unë? Miku e ardhnja, miku puna. Ore, jem vete apo si jem vete? Qa fitova unë nga kjo gjëmër? Fitove, po të gjithë fituam nga pakorti, të gjithë. Unë fitova, ti fitove, Vasili fitoi, fshati. Fitoi gjysmën e rrugës që do të përfundoi në të ardhmen. Sa rrugë në Shqipëri mbeten për gjysmën dhe kërkojnë fonde shtesë, se dalin gjërat papritur. Del një rëshitje dheu, del një shkëmbi fort. E kështu me radhë kërkojnë fonde shtesë. Ti kujton se lek të mba merën ka kollaja, ha? Hëma. Ore ti, nuk keni bërë asgjë po rrugë. Nuk keni bërë asgjë, e kupton këtë apo jo? Rruga nuk ka përfunduar. Po si do përfundonte më? Si do përfundonte ku 25% e fondit asgjerdhi fare tek ne? Dhe ti e di mirë se kush i mori. Jo këtu. Nuk do të ketë as inaugurim dhe as listë për deputet. Nuk do të jesh, jo. Nuk do të jesh. Se si kujton ti se me ato karamele që jemi babaj tim kujtoni se a hodhët, ë? Po aq lek ishin, o vajit. Se u futën njerëz të tjerë që ti as që i ti fare. O, është valë e madhe kjo ore. Fillon nga prefektura, e vazhdon te kurbanistika, e njerëzit njëri pas tjetrit, është një kompani
e cila e tëra duhet ushqyer nga pak, duhet kuar. Ti e di që lekti nxora unë? Ha? Detyrimisht dua 5% të lekëve. S'ka as deputet as inaugurim. Ovajt. Ovajt. Është dhe kjo pagesa që e ke marrë në natyrë. Por Blair, por e puna ime të shkoj si shkoj, por ti, ti do shkosh për lesh, more vesh apo jo. Deputetin harroje, po do të zhduk nga faqja dhe. 3% cash dhe 10% të fitimit të fabrika e vajtë. Asë video nuk do të ketë kur. Nesër shko tek noteri. Mirë? Ti do të mbash fjalën e inaugurimit. Do të lexosh letrën për shëndetse të të madhit. Është për gati. Letrën lexohet ti, se ti je fitimtari. Vajt, vllai, nuk ka këtu as fitimtar, as humbës. Ti e di, me ne fitojnë të gjithë. Lexoj letrën që kryetari ka shkruar posaçërisht për juve, që unë ta lexoj sot në këtë takim. Bravo! Bravo! E marr me mend gëzimin që ju shkakton kjo ditë historike dhe më vjen keq që disa takime të rëndësishme nuk më lejojnë që të ndodhem në festën tuaj të madhe. Por më besoni që me mend dhe me zemër unë jam me juve. Bravo kryetari! Unë do doja që t'isha atje me juve, që t'u thosha disa skeptikve që nuk e shojnë tranzicionin ton me sy realist, që vërtet do të deshëm që ajo rrugë të mund ishte edhe më e gjërë, edhe më e bukur, por në perspektivë, ju do t'keni rastin që t'a shijoni këtë rrugë që do lidhet me qytetin edhe me plazhin, edhe do t'u thosha brezeve që do t'vinë, se do t'na bekojnë për atë rrugë që e nisëm neve. Do ki rrugë. Ja mucho. Me fitore. Por urimi kësaj rrugë të re që lidh të zonë rurale me Bregdetin do t'i japi një hof të madh zhvillimit të saj. Zemër, ngriu se dua të rregoj diçka. Banorët e këtij fshati ankoheshin për infrastrukturën dhe kushtet e vështira në të cilën ishte ky segment rrugor. Zbatimi i projektit nga fondet e qeverisë. Shiko sa atmosferë e bukur që është. Morën pjesë autoritetet nga qeveria vendore, por nuk munguan as pjesëmarrës nga ministria. Për këtë ma prishë gjumin, a? Po duhet kishe shkuar dhe ti në atë fest. Vetëm do përfitoje politikisht. Po je një kokë forti. Mirë që nuk shkova. Si më mirë që nuk shkove? Ti vetëm do fitoje, nuk do humbje. Bota imazh është. Është mirë të mos nxitohesh më grua. Si në të punët tona, Darda e ka bishtin mrapa. Ika. Ik, ik. Thank you.
Miq të nderuar, është një rastësi shumë e bukur që bashkë me inaugurimin e rrugës së re, festojmë sot edhe ditëlindjen e një burri të shquar të këtij fshati. Ku është? Nga vajti? Aty ishte më ke dhurata të këtej do jetë po kështu. Mali me dhurata që shikoni atje, tregon për mirë njohjen ndaj këtij njeriu që të gjithë ne me respekt të thellë e thrasim Xhamuçua. Familja Baruti ka merita të mëdha. Mirënjohje dhe vetëm mirënjohje Vahit Muço Barutit. Gëzuar. Shpejt spital. Hajde. Çok, shpejta që në sytë. Opa. Me kujdes. Ha, me kujdes. Si e? Ha? Op. Hajde. Kujdes. Hajde marrim shpejt. Hajde. Shkalla. Op, kujdes. Aha, stop. Ha, shka gjë nga emocioni, ka. Çakamë. Ky skandal po merr për masa me të vërtetë çuditshme. Një ngjarje të tillë nuk e kemi parë kur më parë në ekranet tona. Tu ka arritur kulmi abuzimit. Një tunel i pahapur as edhe 1 metër, tërësisht butafori. I ndërtuar komplet me polisterol, siç e shihni. Sa për filmin të inaugurimit. Madje mund ta konsiderojmë këtë ngjarje një nga ngjarjet më skandaloze të periudhës së tranzicionit të këtyre viteve. Ma mirë të kisha marrë unë vetë atë dreq plumbin në demonstratë. Thank you.
brenda 54. Kaç pak? Si fillim nuk është keq.